Mirë se u gjem shikues të ndëruar edhe me një emision të realizuar në teren Ështina e Verës dhe ne po mundohemi që bashkë duke u konsultuar me mjek të fushave të ndryshme të vendosim se cilat janë temat për cilat ndoshta duhet të përqendrohemi më tepër gjatë Ështinës së Verës, e duke u bazuar në faktin se përveç organeve të tjera dhe mbar organizmit për cilin duhet të mbajmë kujdes gjatë Ështinës së Verës, sidomos kur kemi temperatura të larta, organet kryesore ose një nga organet kryesore të cilat mund të dëmtohen shumë lehtë gjatë Ështinës së Verës është edhe syri, ose thënë më sakt janë sy. Pra edhe ky emision do të dedikohet problemeve më të shpeshta në fushën e oftalmologjisë. Ne bashkë me Valonin, kameramanin tonë, i cili është në teren bashkë me mu, kohëve të fundit, vendosëm vizitojmë dhe takojmë me doktor Nadi Rustemin, specialist i smundjeve të syve, ose oftalmologi, cili gjithashtu na pranoi në ordinancë për t'na i dhënë këto informacione për cilet ne mendojmë se do na ndihmojnë që të parandalojmë do një problem eventual të syve. Faleminderit, doktor. Faleminderit edhe juve për vizitën. Ju përshëndes juve dhe teleshiqyuset e juj. Atëherë, si çdo organ tjetër, si që thate edhe ju, edhe syt janë jashtëzakonisht të prekur në kohën e verës. Do të më pas parasysh që në këtë stinë kemi infekcione të shumta, për të cilët duhet kemi jashtëzakonisht kujdes, sidomos në këtë kohë, kur kemi një smundje jashtëzakonisht të madhe të infekcioneve alergjike që paraqiten, sidomos edhe të fëmijët, po edhe të rriturit, ku duhet një kujdes i veçantë, ku pavarësisht etiologjisë së smundjes, ke rastet e smundjeve me alergji, pacienti do të bëj edhe të gjej shkaktarin alergjisë, duke pas parasysh se gjitha infeksionet mjekohen, por te alergjit duhet të gjej dhe të shkaktarit që mjekimi tjetë adekuat. Gjithashtu dhe me pas parasysh edhe atë që i përmendet edhe ju, që fëmit gjatë kohës e verës i viziton edhe pishinat, ku mund të marrën infekcionet të ndryshme, e cilat infekcionet mund të bartën edhe të pacientet e tjerë, do të ketë një kujdes si e zakonisht i madhë që të bënë vizit të oftalmologu për të marrë terapinë edukate që të mos kemi komplikime të këtyre smundjeve. Doktor, Ështina e Verës ngërthej në vete sërë të lashe për sytë. Ne të ndalemi fillimisht në ato më të shpeshtat, por nga ana tjetër edhe për ndërhyrjet kirurgjike, sepse me gjitha tjeni kirurg, ju bëni ndërhyrjet kirurgjike ma djejë përveç kataraktës edhe të tjera, po një fenesi mjek i cili mjaft miri i hek perdet, ashtu si shtona. Sa tani sugjerohet Ështinën e Verës nëse nuk kemi, do me thënë, do një problem shumë serios dhe që nuk pret të bëjmë ndërhyrjet kirurgjike? Në të rastet e operacioneve të kataraktës, ndërhyrjet kirurgjikale pamërsisht edhe kohës së Ështinës së Verës, duke patë parasysh që janë operacionet të cilat nuk zgjasin shumë dhe janë operacionet që realizohen me laser që thonë gjuhën popullore, ato operacione realizohen edhe në kohën e verës, nuk ka asnjë problem, pacienti operohet, operacioni zgjat 10 minuta dhe shkon në shtëpi. Do të thonë këto operacione mund të realizohen. Përveç kataraktës, ne realizojmë edhe operacionet e vitrektomisë, janë operacionet më të ndërlikuara të smundjet e syrit. Këto operacione janë të cilat realizohen, sidomos kemi rasën e ablacionit të retinës, pamërsisht verës, këto operacione duhet realizohen për shkak se kemi një humbje të menjëhershme të pamurit dhe realizimi i këtij operacioni t'ia kthen të pamurit pacientit. Përveç operacioneve, doktor, tani dalim të këshidhat më praktike. A ju e dini se, po thuaj, se qdo i dyti fëmi, tani më mban syze, po edhe mirë mbajtja e syzeve, dhe me thanë, duhet kemi, dhe me thanë, kujdese si mirë mbajmë, të mbajmë logari, po nga ana tjetër përdorimi thjerëzave, dhe kjo është problem në vete. Por, para se të dalimi në këto, a me ndoni se prindërit i sjedhin fëmijët me kohë për t'ju nështruar kontrolave me ose telasheve që kanë ndoshta fëmijët, sepse fëmijët rallëherë din të nashqarojnë se kanë apo jo probleme me sy, shofin apo jo. Cilat do kishte qenë këshilla e juaj në këtë drejtim për kontrolën e parë të fëmijët? Duke pas parasysh që në fillim klaset e para, kur bëhet një vizitë oftalmologjike, është një sistem i rregulluar nga Ministria e Shëndetësisë, ku është një domosdoshmëri e prindve që t'i sjellin këto fëmijë.
E keqja e kësaj është se fëmijët i sillin të gjithë me një herë, edhe neve mund të kemi këto probleme. Kjo është problemi, por megjithatë pavarësisht se ato vinë të gjithë për të marrë një vërtetim që të regjistrohen në shkollë, unë ke secili fëmijë e kam parasysh përveç viziteve që bëjmë, duke pas parasysh ato fëmijë janë të vegjël dhe shumica e tyre nuk i dinë edhe numrat, nuk i dinë as shkronjat, edhe është pak problematike për të realizuar këtë. Megjithatë unë gjithmonë u them që të vinë një vizitë të dytë mbas një muaj ose dy muaj kur fëmijët mund të realizojnë fillojnë shkollat, fillojnë të bëjnë mësimin e parë të shkronjave edhe numrave, që të mos kemi ndonjë lëshim, duke pas parasysh se një lëshim i vogël këto fëmijët pasojt janë të mëdha. Pastaj nëse ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me prindet, duke pas parasysh që lëshimet të jenë sa më të vogla, ato duhet vinë të paktën një herë në 6 muaj të vinë një kontroll. Kontrolli i rregullt të këtyre fëmijëve, mbajtja e syzave, ne kemi shpëtuar domethënë fëmin edhe prindrit, edhe fëmit nuk do kemi problem me pamjen. E tjetra është ajo që shumica kanë përveç syze mban edhe lentë të kontakti. Lentët të kontaktit duhet pas parasysh një kohë në verë do të jenë duart të pasra, për shkak se një infeksion i cili mund të na bëhet mund të shkaktojë dëmtime të kornes, të cilat mund të shkojnë deri në heqjen e kornes, që janë dëmsmundje jashtëzakonisht të mëdha. Duke pas parasysh që shumica e të rive vendosin edhe lentë të kontaktit të cilat me ngjyrë për bukuri, si është për estetik, edhe është e mira është që ato të merren në vendet adekuate, në optikat të cilat mbajnë thjerza të cilësisë që mos të kemi probleme ose dëmtime të kornes nga e cila pastaj kemi edhe probleme të tjera. Po, doktor, e theksoha më herët se ju një specialist oftalmolog bëni edhe ndërhyrje mjaftë të ndërlikuara, por me qenë se ne tani jemi në stinën e verës dhe mendoj se duhet ca këshilla për cilat ne ndoshta si laik thjesht nuk u avëvëm veshin dhe mund të gabojmë shumë dhe me këtë po i dëmtojmë edhe sytë. Përmendët ju thjerzat, ne kemi gjeneratat e reja të cilat jo vetëm që përdorin thjerza edhe për të druar gjyrën e syve që normal e drejtë se cilit është, duhet kujdesi veçantë. Por nga ana tjetër ne kemi edhe thjerza kontaktit të cilat ndihmojnë domethënë në të pamurit dhe për problemet e tjera të syve, por problemi qëndron atë se mirëmbajtja e tyre është shumë e rëndë. Domethënë ka mënyrë që duhet adekuate që duhet të praktikohet nëse veç vendosim ti mbajnë. E aq më tepër nëse shkojmë edhe në det. Aty është problem krejtësisht tjetër. Guxojmë, nuk guxojmë të hyjmë në ujë thjerza, si e komenton oftalmologu këtë? Do më thonë, ke pacientet të cilet nuk mbajnë lente kontakti me ngjyrë, do më thonë, për estetik, të pacientet të cilet i mbajnë thjerza terapeutike, është pak më ndryshe. Përshkak se pacientet të cilet mbajnë këto thjerza janë të mësuar ma se si duhet të praktikohen dhe problematika është ma e vogël të këta. Do më thonë, këto e kanë higjenën jashtëzakonisht të madhe, do më thonë, do të ketë kujdes në premjën e thojve, estetik, do më thonë, në vendosin e thjerzave, pastrimin e dorëve, ndërsa sa i përket asaj në det, mund të vendohen, do më thonë, thjerzat në det, mund të futësh në ujë, po do të kesh jashtëzakonisht kujdes. Se nga që futja e ujit mund të shkaktoj infekcion, pastaj infekcioni duhet dhe të heqjes ose vënjës thjerzave e cila pastaj shkaktojnë infekcionet të cilat pastaj na japën problemet tjera. Që që ata të cilat e mbajnë thjerzat ato i kajnë parasysh të punë dhe nuk kemi përpras probleme. Mund të futemi në det në ujë me thjerzat? Mund të futemi po, vetëm do të me pas kujdes. Shkojmë tani me çështjen që ka të bëj me kozmetikën edhe thjerzat. E çështja e keqja ndonjëherë nga ajo që kemi kaluar një natë, domethënë aheng e kështu me radhë, sidomos mosha më e ri, edhe flajnë me disa. Vinë në gjumë. Po tani, to janë gjërat që cilat ndodhin, domethënë nëse nuk bëhen të shpeshta edhe mund ndodhin, domethënë. Nuk besoj që ndonjëherë edhe mund të japin infeksione, por shumica në raste për një ditë nuk u japin edhe infeksione, nga që thjerzat janë të cilësisë së lartë edhe nuk japin infeksione, por do të ketë kujdes që vendosja të vihet në mëngjes edhe të hiqet në darkë. Ka thjerëza që janë të kontakti që thonë mund t'i mbash në javë, po duhet me pas parasysh në cilin shtetë dhe ku jetojmë ne, sa është pasërtia e qytetit edhe qyteteve tona, prandaj duhet me pas kujdes nga gjitha këto pa pasërti mund të ndodhin edhe infekcionet dhe cilat pas ta japin edhe pasojt e tyre.
Shkojmë tek infekcionet e foshnjëve të posalitura. Kemi shumë foshnjë tani me infekcione në sy. Çka po ndodh, doktor? E pas kësaj më njëherë do ju lë juve që domethënë të na sqaroni dhe të na jepni ca detaje rreth asaj se me cilat probleme të syve më së shumti po përballeni ju tani si oftalmolog në Spitalin Klinik të Tiranës. Infekcionet e posalindut janë infekcione të shpeshta të cilët domethënë ndodhen gjatë lindjes. Ato infekcione mund të shërohen. Dhe shumicën e raste i marën përsi për mjekët neonatolog, po kërëshojnë edhe ata se diçka nuk ecën e dërgojnë të ne. Por raste tjera kemi infekcionet e shpeshta të fëmijët, është e resi rezultati i mbylljes e kanalit lotrit. Shumica e fëmijëve të vegjel, të cilët në momentin e lindjes në qarjet e para duhet hapen valvulat e haslerit. Në disa raste kemi kur këto nuk bëhet kjo hapja dhe kemi një lotim i vazhdueshëm të fëmijëve dhe kemi infekcion. Këto raste realizohen, do të thonë këto fëmijë nuk mund mjekohen, përkundër mjekimit që mund të realizohet rezultatet janë të vogla duke pas parasysh se kanali lotit është i bllokuar. Edhe kjo duhet realizohet, duhet bëhet një hapje me rrugë, me anestezion të potencuar të fëmisë dhe bëhet hapje rrugëve të kanalit të lotit edhe atëherë edhe infeksioni, njëkohësisht edhe infeksioni mjekohet. Cilat janë ato probleme tjera për të cilat do të kishit dashur të jepni ca këshilla në aspekt të parandalimit, po pse jo dhe trajtimit të problemeve me sy, se kemi sy të skuqur, ju përmendët alergjin, infekcione nga ajri dotor, vizitat në pishinë e kështu me radhë. Problematika tjetër përkundër këtyre është edhe sepse ju jeni drejt për drejt me pacientët. Cilat janë ato telashe që më shumë po ju brengosin gjatë stinës së verës? Vërtet. Domethënë përkundër këtyre që tham që janë pishinat, që janë këto infeksionet alergjike, ne kemi edhe një problematik tjetër edhe shumë vite me radhë, çështja e internetit dhe e përdorimit të kompjuterëve dhe telefonave. Kjo është problematika shumë më e madhe në krahasim me ato. Këto infekcionet alergjike janë zakonisht verës edhe kalon verë dhe këto domethënë tërhiqen, por kjo problematika tjetër është jashtëzakonisht e madhe përdorimi i pa kontroll i internetit dhe telefonave. Pambarësisht asaj, domethënë se përdoren, por duhet bëjnë vizita te ne se vinë me vonesë dhe realizimi pastaj edhe mjekimi i këtyre rasteve është jashtëzakonisht problematik kur vjen me vonesë. Në shërën ju lutën si ndikon në përdorimi i te për ti telefonit, kompjuterit, qoftë laptopit, qoftë tabletit për sytë? Në qka më së shumë ti ju tani po përqëndrojni? Në ma shumë... Qfar është ajo që po detektoni? Cilin problem të fyve? Problematika me madhë është të fëmijët e vegjël. Nga që duke pas parasysh që dikur në thonin prindë të tonë dilni jashtë edhe lozni, ta shekunder ta që prindë të tonë mere telefonin dhe në leni rahat. Kjo është ma e keqja, dhe më thanë që nuk bashkëpunojmë me fëmijët. Unë jam dakord që koha është për përdorimin e këtyre, po jo 10 orë, jo 7-8 orë, po një gjysmë orë ose një orë, kisha thënë gjatë tërë ditës, por duke pas parasysh që fëmijët rinë tënë ditën, dhe aje ndikon jashtëzakonisht. Ndikon jashtëzakonisht problematik, pastaj në dëmtimin e të pamurit. Dëmtimi i pamurit, pastaj ku vjen fëmiju, në kam pas rastin që fëmiju ka ardhë moshën 3 vjeqare dhe ka pas një dioptri të syzave minus 13. Dhe më thënë, e jashtëzakonshme. Pastaj mjekimi është problematik, duke pas parasysh se është dioptria e shumë e madhe. Dhe më thënë, mjekimi sa më i shumë, përdorimi sa më i vogël i tyre. Andikon ajo ndoshta pse më afër e kemi telefonin apo çfarë? Si mund të na sharroni që ndoshta kur do na sharroni mirë se si po ndikon telashet me sy, sidomos tek më të vegjëlit, ndoshta atëherë edhe thjesht ndoshta edhe do vendosim që mos t'u ajo. Përdorimi sa më i pak të telefonit. Përdorimi sa më i pak të telefonit është shërimi i kësaj, se në qoftë se zakonisht rrin mbi 2-3 orë, sidomos të rritë që rrin natën dhe fikin dritën dhe në terë vetëm me telefon. Ajo është jashtëzakonisht e dëmshme. Prandaj përdorimi sa më i pak të këtyre gjërave, të marrën të lexojnë libra si lexonim ne. Dioptrios minus, a mund të na përkujtoni? Tash, çfarë i bindet sidomos për më të vegjëlit? Zakonisht të vegjëlit nuk e përballojnë mirë këto dioptri minus plus, nuk e kanë problematike këta. Me vendosjen e syzave, me mbajtje e syzave me rregull, ne kemi jashtëzakonisht rezultate të mira. Ke moshët e reja. Kështu që përdorimi i syzave dhe mbajtja e tyre me rregull, ne nuk i kemi këto probleme kur ato vinë në kohë.
bëhet mjekimi, mbajtje e syzeve, kontrol, çdo 4 muaj apo 6 muaj kontrol të rregullt të fëmijëve, duke pas parasysh edhe prindet janë më të vetëdijshëm tash edhe i sjellin me të thënë drejtën, edhe ne nuk kemi probleme me këto fëmijë. Do të thonë mbajtja e syzeve, pastaj vjen një moment që fëmia don të heq syzat, kemi mënyra tjera të realizimit të heqjes së syzave, vendosja e lenteve kontaktit, po edhe nëse ata nuk e don, bëhet klasik heqja e syzeve. Dikush tash kjo metoda të reja të cilët njerëzit nuk duan të mbajnë syze as larg, as afër. Është metoda e re që përdoret vendosja e thjerzave multifokale, ku pacienti bëhet vendosja e thjerzave dhe nuk ka nevojë syze as larg, as afër. Domethënë teknologjia sa i përket oftalmologjisë ja zakonisht ka përparuar vetëm se është vetëdijsimi i popullatës tonë që të vi me kohë. Nëse vi me kohë, çdo gjë realizohet edhe me sukses. Prandaj, apeli është kjo që prindet e rinj duke pas parasysh që fëmijët i përdorin këto aparatura, ti binë me kohë në kontroll që ne të jemi në kohë ti kontrollojmë pacientët, fëmijët edhe të jemi me kohë vendosjen e syzave, edhe të pamjet të jetë e zhvilluar. Pastaj ka mënyra tjera të cilat i heqim syzet e thjerzat e kështu me radhë. Dikur ishte diagnoze shpesh tek fëmijët ambliopia, astigmatizmi. Tani, nëse i qellova mirë, shumë sakt, ambliopia është kryesore. Luftën që bëjmë ne si oftalmolog është ambliopia. Ndryshe vjen në gjuhën popullore syri dembel. Dhe me thonë, perceptimi i figurave ose i mjetëve nga syri, nga truni, merën nga syri shëndosh. Syri shëndosh i merë pamjet, syri tjetër në gjelën dembel. Qa bëjmë ne? Vem funksion syrin dembel. Vendosje e syzave dhe ke fëmijët e vegjel e bëjmë dhe mbyllin e syri të shëndosh, që të vejet në funksion syrin dembel. Kjo është ambliopia dhe luftimi, lufta maj madhe neve, oftalmolog është kjo, të luftohet ambliopia. A i syri ambliop, ai pacient nuk shef ma si në qofë se vjen me vones bashkë mosës e 10 vjeçare që ne mendojmë se deri në moshën 10 vjeçare e shtyjmë që mendojmë se zhvillohet pamëria edhe pse është shumë me vones, po ne insistojmë gjithmonë oftalmolog deri në moshën 10 vjeçare, 11 vjeçare të mbyllet syri shëndosh që diçka të arrim. Sikur të arrim 10-20% ne kemi sukses. Prandaj lufta e parë është kjo, ambliopia që luftohet në këtë rast. Kemi syze me cilindër, kemi thjerza me cilindër, ne ende laik jemi në këtë drejtim, ata që kanë probleme ndoshta e din më mirë, por çfarë do të thotë kjo dhe ku qëndron dallimi me ata fëmijët e cilët do me thënë kanë vetëm ambliopi, po kemi edhe probleme me i thonë një cilindër. Po, cilindër. Besoj që nuk po gafoj, vegetat, sa do që mere me... Qështë e cilindër shështë kështu, të syrin në banë... Rënde kam gjithë shka të bajme atë, mos gafoj. Edhe ne mund nga bëjmë, ne njërës jemi, si s'diskutohet. Atëherë, dhe më thonë, të syrin normal, premlet i dritës, rezet e dritës bjen në mënyrë të regullt në sy. Ndësa ke syrin me cilindër, nga kushmëri e kornes, nuk është drejt, shpërndarje rezet e dritës janë të shpërndara. Cilindri i mbledhjen e rezet e dritës në një pikë, që ato shkojnë në retinë. Kjo është cilindri, dhe më thonë. Dhe rezet e dritës bje në mënyra të ndryshme, cilindri i fokuson në një pikë, dhe ato shkojnë në retinë. Po, pacienti nuk e vren. Ajo është çështje e oftalmologut dhe gjamave ose syzeve që i rregullohen, pacienti nuk e vren. Ne kur i themi cilindër është i njëjti gjam si është ke syri normal me miopi ose hipermetropi, vetëm se cilindri i rregullon mbledhjen e dritave, bën në fokusin në një pikë e cila të bjen në retinë. Kjo është ajo. Ne kthej në pyetjen kyçe. Kemi ne shumë persona të cilët janë vetëm ose merren me optik, por e bën një dioptri dhe vendosin një dioptrin bashkë asaj se çfarë thot kompjuteri, po jo rastisht i përmenda këto në ambliopin, cilindrin, astigmatizmin, sa këto po ndikojnë, se shpesher ne dim edhe në treg të shkojmë, them drejtë, sidomos nëse jemi pak në mosh, tani i lëm të fëmijët, pak në të shtyrët me plus 2, vetë shkojmë, i shopim edhe i marim, yeah, me dhënë, e mira është... por kemi ne shumë fëmijë ndoshta, po edhe ne, si i matritur që kemi problemin edhe me cilindër, por i marim syzet, sepse thjesht i kemi marrë në optik, kemi bler, na kanë kontrolluar me një ato të optikës kompjuter edhe zakoni... Çka ka përfundu këtu, apo ndikon kjo ndoshta në përkeqësimin e problemeve të syve? Ato, sepse me gjitha të jeni specialist oftalmolog. Ato janë qënë ortoptometrist. Ortoptometrist, në më thonë, ato mund të bëjnë këto, po në qofë se janë të vetëdijshëm, që duhet të jenë të vetëdijshëm, çdo komplikim, çdo dioptri e cila del me cilindër, do të lëzohet të oftalmologu, nuk është çështja atyre që do të realizohet. Ke edhe në shtetet e jashme të njëjtë njerëz që bëjnë këtë punë, po në momentin kur këto
nuk mund të realizën, ai e dërgon të oftalmologu. Prandaj edhe këto mund të bëjnë një presbiopi, syza për afër, mund të përcaktojnë. Po, të përcaktosh një hipermetropi me astigmatizëm ose një miopi me astigmatizëm është çështje e ndërlikuar dhe sugjerimi im është që ato njerëz që ato të dërgojnë te oftalmologu, pavarësisht edhe përgjegjësisë që nuk duhet të mbajnë, po edhe pacienti mos e dëmtojnë. Besoj se ndoshta edhe është kështu, por megjithatë le ta dinë edhe shikuesit se për shembull nuk zgjidhet problemi vetëm me thjesht me një Edhe kjo që i marrim, domethënë që qëm nuk është në rregull se pastaj do kemi dhimbje kokë. Të duket sikur fillim e shef, pastaj kur fillojnë 5 minuta, 10 minuta të shqetësojnë, pastaj fillon dhimbjet e kokës për shkak se dioptria nuk është ajo dioptri adekuate për të pamë. Syri është shumë i ndihshëm. Prandaj dikush kur thotë se mi kam dhënë të syzat, mi ka dhënë doktori para mi ka prish syt. Syri nuk e duron nëse dioptria nuk është adekuate. Nuk e duron, syri nuk e mban. Prandaj reagon edhe fëmiu ose i rritur reagon dhe shkon te mjeku thotë nuk është në rregull, mundet i ka raste që pacienti ka dioptrinë adekuate, ne mendojmë që bëjmë maksimalen që ai të realizoj shqiqimin, nëse nuk mund të durojmë ato syze ne ulim dioptrinë, fillim gradualisht pasaj fillim të rritet derisa. Edhe një çështje tjetër, doktor, ne gjithë e dim se çfarë syza janë të mira, se cilat duhet t'i mbajnë, po jo të gjithë mundemi, dhe me thënë, qofshin ato me dioptri, qofshin ato për djelë, kundër rezeve të forta të djelit. Cili kishte me qenë sugjerimi juaj këtë drejtim, për gjithë ata që ndoshta nuk kanë kushte dhe nuk kemi kushte t'i marim ato më të mirat, më cilësore, me film, e kështu me radhë, tani të mos nisim të përmendni emra, se thash, gjithë e dim se çfarë është mirë, po jo të gjithë po munden ti ne si oftalmolog edhe e dini se çse cili po thuaj se i dyti mban syze, po ndonjëherë po mbanim syze të vlera në treg, në shitoret, madje edhe me prejardhe të kinës, nuk e dim kush si i prodhon. A mundet na jepni një këshill si të dim, domethënë, cilat janë ato syze të cilat janë pak më të përshtatshme edhe nëse nuk janë të shtrejta? Jo, ne oftalmolog që dikun tjetër e kemi halin. Halin nuk e kemi të firma e kornizës, çfarë firme do jetë. Halin e kemi të gjami, çfarë gjami do jetë. Do thonë, këtu e kemi halin, se njerëzit të thonë merë syze, kornizën e merë shtret, gjamat i merë lirë. A do shta dhëtë e kundër ta? Dhëtë e kundër ta. Ne, qëllimi jonë është të gjamat i marën të mirë. Kjo është, se ajo shëron, nuk e shëron korniza. Korniza është veç një mbajtëse. Pra ndaj sugjerimi im është të marrë në syza të një okulist, të një optik, e cila mendoj dhe duhet tjetë ashtu, gjamët i ketë kualitetit mirë, pastaj kornizën qëfar do që tjetë. Korniza mund tjetë e tregut, po, korniza mund tjetë e tregut, gjamët në qofë se janë të cilësisë e lartë, ne kemi shpëtu synin, po pastaj që është tjetër ajo, se është firma, së është firma, është diçka tjetër. Sugjerimi im është që gjamët jenë të cilësisë e mirë, për të shpëtu synin, pastaj tjera rregullohen. Jo, sinqerisht tani edhe më të vegjëlit edhe më të rrit, besom një edhe fëmijët i keni pa edhe e vet. Është vërtet. Përdorin syze gjatë ditës edhe në të shtitë syzat e diellit ato që janë me firmë siguri uroj, domethënë uroj që futen në shtetin ton të cilësisë sa sa që duhet, në qoftë se është ai firmë që duhet, dhe cilësisë ato nuk mund ta dim as ne. Po mendoj që në qoftë se është një firmë me brand, ai duhet që futet në shtetin ton duhet të jetë e cilësisë lartë, ndërsa se për këtë punës... Po jo, që shka po kontrolohet? Po aja është problematike e shtetis, diskutohet. Po mbi gjitha në optikat që duhet... Në duhet sa këshida për mbajtjen e syzeve të djelit, spaku, ne e dimi që kemi me ultraveja, po si thonë... Po, me shtresa mbrojtë se... Si bje në shara me ju, po thonë, janë... Si t'i zgjedi, për të edhe nëse nuk janë shtrejta, si t'i zgjedi? Te pacientët të cilët nuk kanë kontaktet të mëdhaje me kompjuterin mund t'i marrën edhe syza gjama pa shtresa mbrojtëse kundër kompjuterit që themi ne. Ndërsa ne ata që janë aktiv, që janë zakonisht punojnë me kompjuter, ato mund t'i marrën edhe duhet t'i mbajnë, sidomos te fëmijët e vegjël kur vinë te neve thonë çfarë t'i marrëm. Domethënë unë nuk e diskutoj te fëmijët e vegjël. Nuk them as pak si kemi edhe gjama të thjeshtë. Jo, do t'i marrë të cilësisë lartë, ne qëllimi është ne të shpëtojmë syri, nuk është punë, se ato gjana tjera do vim, po syri nuk, kur vjen një moment, ma nuk kemi zhvillim pamis. Kështu që në optika, me cilësi, unë mendoj që gjami është kryesorja.
pjesë xhamit, korniza, pasaj janë çështje tjera. Syze shiten edhe nëpër tregje, edhe nëpër kioskë që duket, edhe nëpër riviera apo nëpër bregdete, gjithkund, gjithkund shiten syzat e diellit. Nuk mund të them për ato asgjë, domethënë më mirë është me një optikë e cila nëse nëse keni problem mund të shkosh tankosh edhe të marrësh ato që duhet marrësh. To tjera janë gjitha që s'mund kemi garancion. Nuk po di, nuk mund çfarë të them për ta. Jo, këshilla më e mirë shko në optik. Shko në optik, merri të cilësisë që duhet që të kesh mundësi nëse edhe ku tankosh. Domethënë ke një vend ku tankosh. Ka i ambulant i rrugë, nëse nuk e gjen aty. Edhe pastaj sti ku e gjen. Kështu që unë mendoj që sytë do të rruhen, gjdo organ, dhe më thënë, gjitha do të rruhen, po, si të është, po, është unë apra të flasë, po, edhe do të me pasi zakonisht kujdes, se një mos kujdes për nge një infekcion, një zakonisht i vogël që jo mjekuar mirë, mund të shkaktoj probleme, një zakonisht mëdhaje, që kemi, sidomos kemi të 2-3 vitet edhe çështje Covidit, kemi infekcionet të cilët nuk mjekohen dhe lanë pasoj, një zakonisht mëdhaje në korne. Dhe më thonë, në formë të pikave që vjen puna deri të heqje e kornes, që duhet vendosje e kornes e marë nga një kadavr, që themi, nga një donator i dhënjës organeve, vendosën synë. Pasta janë probleme ati ka tjera, e përmban organizma për së mban. Ose një pëthjerës që e blem dikund për bukuri, për një ahenk, ose dikund tjetër, bo një jazakunisht probleme. Kështu që janë gjana jazakunisht ndjeshme që duhet me pasë shumë kujdes. Një infekcion i let, po mund të kalojë në komplikime jashtëzakonisht më, mos thim në ato smundje të tjera të cilët janë smundje të zakonshme, po ne jemi të fortë për smundjet e verës, si këto janë më të shpeshta që duhet me pasë jashtëzakonisht kujdes. Kur jemi të smundjet e verës, problemet tjera janë edhe lëndimet e shumëta të syve. Si do e kështë komentuar këto? Cilat janë ato që nëse shumë ti po i trajtoni ose e mbrenda periudhës që kur jeni specialist oftalmolog jeni duke i trajtuar? Lëndimet më të mëdha janë të punëtore që punojnë. Problematika më e madhe është e këta që punojnë me hekur. Më thonë, gati çdo ditë kemi mbi 10, 15, mos them edhe 20 që ka një trup të hujë në sy. Ajo është problematikë, po e cila realizohet. Problematika tjetër është kur kemi lëndime të cilat kemi me perforim të kornes ose futje në sy mrenda. Ato janë jashtëzakonisht problematikë, të cilat ato realizohen me operacionet të vitrektomisë. Ato që i kemi bën para në 2017, në keni qenë ju në intervistë të profesor Ivan Stefanovici, që i bëshim ato operacionet, janë operacionet jashtëzakonisht të ndërlikuara dhe një operacion i bën mirë me vitrektomi mund të bëhet shpotimi. Domethënë futja brenda në retinë dhe heqja e trupit huaj. Nëse kjo nuk realizohet, ai sy do të hiqet për shkak të infeksionit që mund të kalojë. Prandaj, këto janë smundje jashtëzakonisht problematike në kohën e verës kur njerëzit punojnë edhe sidomos te punëtorët të cilët punojnë me çekan, ato janë më të rrezikshme. Kthehemi tek ndërhyrjet kirurgjikale tani, nëse përfunduam me këshilla rreth paratalimit. Besoj që kemi dhënë shumë këshilla vetëm gjysma të neve dhe klinikave universitare për smundjet e syve, edhe atje morëm domethënë mendimet dhe këshillat nga kolegët e juaj, po ja që tani jemi këtu në Tetov dhe të shohim se si e komentoni ju gjendjen me ndërhyrjet kirurgjike në Spitalin Klinik të Tetovës. Tash në spitalin tonë ka pak disa ndryshime, dhe më thonë, kemi ndryshime dhe kemi ngec pak në furnizimin me materiale. Kemi ngecit të furnizimit me materiale, dhe më thonë, jo se një kemi materiale që i kemi pas dikur, por të neve të operacionet, që i dëmos operacionet e katarakës janë më të shpeshta, ato janë materiale që i shkojnë në paket. Ne mund të kemi një pjesë, për në që ose nuk e ke pjesën tjetër nuk mund të realizohet. Edhe ndryshimet që janë bërë, do të thonë, në spitale, ende nuk je kemi marrë atë rendin për... Nuk në informoni se cilat i bëni, që mos ke nevoj pacientët të shkojnë në shkollë? Operacionet e kataraktës vazhdimisht i kemi bërë, po ka një 2-3 muaj që nuk realizojmë këto operacione, për shkak se nuk kemi furnizimin adekuat. Besoj që edhe kemi marrë, do të thonë, informacione që duhet të na sjellin edhe duhet të realizohet për shkak se numri i pacientëve që presen është zakonisht i madh. Edhe është për këtë ardhje që nuk mund të realizohet.
Doktor, edhe një pyetje ose një sqarim dilemeje rreth asaj se deri në cilën mosh mund të një pacient t'i nështrohet heqje së perdes, unë do them kështu që t'na kuptojnë më tepër shikuesit ose kataraktës, sepse kemi raste kur më të moshuarit ka nevoj, po ja kanë frikën, pastaj kemi raste kur ndoshta ka personat e cilet kanë shtypje të lartë apo ndonjë problem tjetër shëndetësor, dhe sa do që është i lehtë ky intervenim për sy të disi ngurojnë ti nështrojnë, cilja do kishte qenë këshilla juaj në adresë? Kjo operacion nuk është i lehtë, është jashtëzakonisht i vështirë për ato që e bëjnë. Ato tjere të thonë 5 minuta kjo operacion e realizu, po adrenalina është 120%. Oshë operacion një azakun i shtironë, po unë për të thonë drejten, unë edhe në bimë moshën 95 vjetë kam operu. Dhe më thonë moshën nuk në pengonë smundjet shoqeruse, në që ose është një diabet i jo regullum mirë, një diabet i cili rrinë her 10, her 15, her 20, her 30, janë këto smundet shoqëruese pasa që na pëngojnë, ndërsa në qofë se pacienti nuk ka këto problematika, sidomos shoqëri, edhe tensioni që kjo operacion e realizohet, unë kam realizohet pacient 95 vjetë të dysyt, i ka bërë operacion edhe asë një problem nuk kemi pas. Nuk është problem moshës, sa është problem më smundet shoqëruese, të cilët na pengojnë që mësë realizojnë të. Qëfar tjetër mund të ndikojnë? Tensioni jo e regullumën mirë, një zemër e cila nuk dëron stres ose nuk në ofron një 10-15 minutë shëtona që mund të realizojnë këtë operacion, ato janë. Po, smundja shëqirit është më kresur. Me anestezion lokal me pika. Unë nuk ka pas injekcion, askurë, vetëm me pika lokal edhe realizohet shumë shpejt operacionit. Diçka krejt për fond? Sepse është tash emision dedikuar problemeve më të shpeshta. Shqyqyusve të ju them t'i rujnë sytë si sytë e balit, kur thonë, në rujnë i sytë se syri është gjithë shka. Faleminderit, unë ju rëjë suksese. Faleminderit edhe juve për vizitën. Që mësua të realizojmë këta emision, sepse me gjithat gjatë gjithë kohës së verës provita për realizohet në teren. Kështu që faleminderit. Faleminderit. Në pritët. Ju përshëndes juve dhe teleshqyqyusit. Gjithë mirat. Qikoj së ndëruar, kaq edhe për këtë emisionon, duke shpresuar se patë qëfar të dëgjoni morët sa informacioni edhe për atë se si oftalmologët nga rritit e Tovës, më saktë doktor Nadir Ustimi komenton problemet më të shpeshta të syve gjatë stinës së verës, patë qëfar të dëgjoni. Mu nuk më gjelët gjithë tjetër, vesh të them faleminderit që ishit edhe këtë emision me ne, shifemi të nënën me alëshme, diri atëherë, sërish për ju them zdo të një rekomandimet e mjekve dhe gjithësesi se dhe shifemi të nënën alëshme.